Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë 4 shenjat që tregojnë se trupi juaj është plot me toksina i asti t'i largoni ato. Shumë i ja atribojnë këto vetëm plakes, por trupi ynë funksionon shumë mirë për të nga treguar se diçka nuk është në regullë. Vetëm kur dalojmë se dëgjuari për shpërimat të trupit tonë, mund të shfashen probleme reale. Nëzitës si të përdiqëm të stresit si toksinat, dietat e pahishme, gjumi i pamjaftueshëm mjaftueshëm dhe qëndrimi negativ ndaj punës ose njërzve, nga pengojnë në arritin e ekulibrit dhe na hedhin poshtë në një vorbull toksike. Është elbësore të lidhemi me trupin ton në mënyrë që të jemi në gjëndje të dëgjojmë shenjat e ti. Këtu janë disa indikacione se ka shumë toksina në trupin ton që mund të filoni të dëgjoni sot. Shpesh ju shqetëson fryërja. trupat tanë duhet të heqin qafën beturinat qdo ditë. Kjo përshin zbrazën e zorëve të paktën njëher në dit. Nëse nuk lëshonin beturina nga trupi juaj, toksina kthehet në qarkullimin e gjaku dhe mund të kryoj kaos. Nëse keni probleme me jashqitjen, provoni të pini sa më shumë uj, të stërviteni, të merni ndonjë qaj probiotik ose bimor cilësorë. Keni erë të keqe të gojës. Era e keqe e gojës nuk është vetëm diçka që prish ditën tuaj apo mbrëmjen tuaj, por gjithashtu mund të tregojë se jeni plot toksina. Mund të shkaktohet nga bakteret në gojë që lëshojnë aroma. Ai gjithashtu lë të kuptohet se mëlçia dhe zorrët tuaja kanë një problem në eliminimin e toksinës filloni të përdorni një pastrues gjuhësh për të eliminuar bakteret që mbulojnë gjuhën tuaj. Mbani barëra të freskë të asti ose koriander të cilat janë fantastike për detoksifikimin e mëlqis. Një shqetësojnë erërat. Nëse keni reagimet të forta, ndaj aromave të tila si parfume ose tymë, Kjo mund të shkaktohet nga toksina në trupin tuaj. Ne shpesh bëhemi te për të ndjeshëm ndaj aromave të jashtme, sepse mëlqia jon ka një problem me eliminimin e toksinës nga trupi jon. Kur rrugët e detoksifikimit janë të mbyllura, trupat tanë dhe shisa tona mprihen dhe mund të shkaktojnë reagime si dhimbje koke dhe të vjela, ndihmoni mëlqin tuaj me barë rasti, gjembi i qumështi dhe rënja lullë e radiches, dhe që mund të konsumoni në formën e qaj, pesha e te për thjesht nuk shkrihet, ka shumë arsye për të rezistuar humbjes në pesh, hormonet, dietat e pahishme, dhe e keni menduar toksinat janë një për tyre, toksinat, si dioksinat, PCB dhe shumë pesticide janë lipofile që do të thotë sa ato ruhen nga qelizat lizat indyrore në trupin tonë. Kur trupi është i mbingarkuar me to mund të jetë pa mundur të heqësh peshën shtesë, sigurohuni që trupi të nëzjerë toksina si që duhet, pas të kjo e për njërson aftëstin e trupit për të bërë këtë dhe për të gjetur ekuilibrin. Disa mënyra të sigurta për pastrimin ose detoksikimin mund të ndihmojnë, por zvogëlimi i ekspozimit ndaj toksinës është jashtë zakonisht i rëndësishëm. Zgjidh një ushim të pastër për pastrimin organik sa herë që të jetë mundur dhe siguroni që të djerstis mirë. Të dezinfektoni, hidratoni dhe të merë një frymë mirë që ditë. Pastroni trupin tuaj nga toksinat me përbërës natural për të vazhduar ritmin e jetës të përdiqme. Ndo njëherë njërojmë ato që hamë dhe përbërësit që ato përmbajnë, duke bërë që shumë toksina të grumbullohen në trup. Por, për të hequr qafë dhe këto toksina, gjithka që duhet të bëni është të shikoni disa mënyra naturale. A i dini së të arsyja kryesore, për problemet shëndetësore nga të cilët njërzit vuajnë shpesh, si lodhja, stresi dhe pa gjëmsia, janë toksinat të grumbulluara në trupin ton, por si grumbullojnë toksinat që shkaktojnë shumë së mundje në trupin ton. Toksinat grumbullojnë në trup për shkak të faktorve mjedisor, ato grumbullojnë shpesh në mëlqi dhe në zorë, Venat, njët linfatike, gjëndrat e përshtymës dhe mushkrit, duke hedhur bazat për problem serios dhe shëndetsore, toksinat e përbëra nga bakteret të dëmshme, që nuk lejon që që liza të rigenerohen vet, qojnë në krijimin e edemës. Disa pacient nuk e kuptojnë që ata marin pesh për shkak të toksinave. Nëse trupi ka nevoj për të dëbuar toksinat, deformimi i sistemit qonë në ndërtimin e toksinave. Shenja të grumbullimit të toksinave Ndjenja e vazhduesh me lodis dhe përgjumjes është një nga simptomat më të zakonshme të grumbullimit të toksinave. Lodja që ndjeni sa po nga gjumi, të rëgon që trupin nuk po i largon si qduhe toksina gjatë natës, gjatë ditës, pjes t'i kafe dhe qaj dhe ushqime të tila, si qokolata konsumohen për të lehtësuar lodhjen, si do qoft, konsumi i te për t'i tyre rritë toksinat duke quar në probleme serioze në sistemin imunitar. Në një sistem trupor që funksionon atyrshëm, toksinat ekskretohen nga trupi me antë defektimit ose urinimit. Si do qoftë, qdo deformim i provuar këtu, shkakton një grumbullim të toksinave. Pastroni trupin tuaj të toksinave me përbërës natural. Mund të gatuani biskota të shëndechme me gjengefil që pastron gjakun nga toksinat. Shtimi pa vullneqëm dhe i pa pritur në pesh është gjithashtun dër simptomat e grumbullimit të toksinave. Trupi ruan një ndyrën pas ti mëlqia, nuk pastron toksinat dhe shkakton shtimi në pesh. është mirë që të konsultoni me një specialist për të larguar toksinat të cilat e dëmtojnë sistemin hormonal nga trupi. Me qëmë se toksinat parandalojnë në rritin e hormoneve, mundësia e së mundjeve mendore rritet. Në veçan ti, nervozismi, stresi dhe depresioni ndodhin për shkak të mungesës së sekrecioneve të hormoneve. Muskut janë një nga vëndet ku toksinat grumbullohen më lejtë. Toksinat të grumbulluara në muskuj shkaktojnë dhimbje barku dhe dhimbje në pjesë të ndryshme të trupit. Toksinat të grumbulluara në mëlqi shkaktojnë putra si dhe përshpejtojnë plakjen dhe rudhat duke së vogëluar elasticitetin e lëkurës. Ushtime për një detoks natural majdanozi dhe limoni janë lëndu shqyese më të efektshme që largojnë toksinat nga trupi. Ekspertët rekomandojnë të vendos një pak majdanoz dhe një fetë limoni në një gotë me ujtën grotë natën, dhe t'a pini atë mëngjesin tjetër për para se t'a hani mëngjes. Lëngu i lakrës është po aqë efektiv sa përzirja e majdanozi dhe limonit. Me qënë se shia lëngu të lakrës është e hidhur, mund t'a konsumoni duke shtuar disa pika lëngë limoni. Mund të gatuar një lakrë të merë një gotë uj me të dhe t'a pini para mëngjesit me disa pika, lëng limoni. Rozmarina është efektive në largimin e toksinave nga trupi, si dhe në riparimin e qelizave të dëmtuara. Ajo largon oksigenin e tepër nga truri dhe zemra, si dhe ndimon trupin të funksionoj shëndetshëm. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë.